vjet dikun ka fundi vitit, Agim Bahtiri e patë proklamu se donë me ndru disa drejtor edhe për shqyton mundësin që të ndronë partnerin e koalicionit. Tu e marë parasysh, dhe me thonë që Zoti Safet Kamberi, kryetari i Lidhës Demokratike në Mitrovicë, është nën kryetar, ai i ndërmur hapat e duhun që të josh Agim Bahtirin që mos të realizon atë qëllim të tia, edhe e thiri, dhe me thonë, ministrin Hoti, që t'ja premton dikun një 1.600.000 euro mjete financiare për projekte të cilat s'kan mujt me u kry me buxhetin e planifikum. Edhe që ka ndodh, me datën 31 dhëtor, kurse ju e dini, keni qenë minister, që prej buxhetit mundet mas larti dikun me datën 26, nëse s'gaboj, po me datën 31 dhëtor, ju është dhënë mundësia komunës e Mitrovicës që pej thesarit me i tërhek ato mjete për me mujt me i kry obligimet Agim Bahtiri gjithësisht për me mujt me e majt koalicionin me Agim Bahtirin. Kjo unë mendoj që është një shkele shumë e rëndë për arsye nga ana e ministrit. Nga ana e ministrit, zotit Abdullah Hoti, dhe më thonë, ju ka dhonë mundësia që me datën 31 dhëtor me ju bo, dhe më thonë, pagesa e obligimeve që ka pas komuna në, dhe më thonë, interval kohor, kur realisht me leqë nuk është e lejume.